Dhe dy asisti. Leon Bunjaku tek Nvamuit. Nvamu. Lëvizje e bukur e tij. Ndeshja e parë mes Trepçës dhe Bashkimit. Shkon Ike Nvamu, do të shkon me treshe sigurisht. Edhe një herë depërton. Ponohet atje në gjuajtje Nvamu, luan 1 me 1 me Burnsin, tenton dhe bukur atje Ike Nvamu. Nvamu. E 11. Dy transfere të qëlluara të Trepçës, të cilat sollën stabilitet. Ja gjuajtjeve të lira, pora, 5 gjuajtje të huqura, u sa bukur! Pas pick and rollit nuk hapët shpejt atje Lejku. Kemi një ndrim të lojtarëve atje, Triloni mbetet në Nvamun, i cili shkëputet me hap prapa për Janjeva dhe Bunjaku, çfarë mbrojtje i mundsojnë atje. Nvamu. I jashtëzakonshëm në çastet kur i duhet Bashkimit më së shumti tenti. Nvamu dhe Mehmedi, lufta vazhdon, i fuqishëm është Nvamu, aj, aj, aj. 6-0 në këtë, sa bukur Nvamu depërton për Lejson Zeqiri nasi. Ike Nvamu depërton, realizon. I suksesshëm i basketbollit kosovar Pro Credit Superligës, Nvamu mbi Hellemsit. Majtë ritmin, natyrisht, pa i haruar asistimet. Kon atje blok për Nvamun, për mrekulli e sheh koridorin, depërton deri në fund. E ka prekur topin, shifra të kthyera mbrapsht, 5-4-4. Është kjo edhe një treshe e Hunterit, e treta sonte. Oh! Por mre... Bukur ai top tek Nvamu. Të ndalet në gjysmë. Tani Ismaili ndalet atje për pak, Visariusa nuk ja volli topi. Nvamu gjua për 3 pikë. Nvamu. Gjuan Nvamu nga gjysmë distancë. Samir Zekishi është pranë tij, Cousins depërton, e kthen topin jashtë, tentim për 3. Shohim a do të arrin të ndihmon skuadrës së tij që të marrë një fitore ndaj Prizren. Tare me treshe. Ike Nvamu i fuqi. Dominon atje nën kosh Lake, Nvamu për Lejson Zeqirin. Bukur ai top tek Lejson. Nvamu. Çfarë mbrojtje mirë, mirë, po Eri merr topin. Bunjaku për Nvamun, ku Lejson Zeqiri tenton për 3 pikë. Do të ishte shumë interesant, dy treshe Shorteri, dy treshe Ukaj. Shini hapësirën që e ka Nvamu. Në Prishtinën 1 tetori, 12-14. Telashe me rivënjen e topit, tentim për 3 pikë dhe e Ike Nvamu. Me njerë kthehet Mushiqi, Shorter për Nvamun, për mrekulli. Lejsoni shpejt lëviz topi, Nvamu. Nvamu kërkon lojë 1 me 1, luan me shpinë atje me Zimi. Për Lejsonin shpejt lëviz topi i vetmuar Nvamu dhe një top i humbur dhe i vjedhur nga Riley. Valon Bunjaku depërton, Ike Nvamu kësaj radhe Tomasi. Nvamu ishte i penguar atje, po opa, atje ndeshën nuk kuptohen njëri me tjetrin, kundër sulmi shpejt Ike Nvamu. Nvamu me Viningun 1 me 1, depërton për në Shorteri, i jashtëzakonshëm. Ike Nvamu. Dy fishim, beti atje korridori i vetmuar, topi shkon te Nvamu në kë. Nvamu. Tek Dequan Lake, shkon deri në fund. Me 39 e kthen plus 14-shin. Ike Nwamu përsëri ik dhe 17 pika Akili Winning 5-5 për treshe. Në anën tjetër, epërsia më e lartë deri tash plus 18. E afroni, lëvizje bukur mashtruese Nwamu mbi Lis Shoshi. Ike Nwamu, aj, aj, aj. E bllokon atje Kenny Wooten. Bukur atje. Top Bunjaku, Ike Nwamu. Depërton dhe realizon rezultat. Në fund baraz, apo epërsia e parë. Do të zbus avantazhin, tentim për tri pikë. Realizon kundër sulmi shpejt. Këto janë ato kundër sulmet të cilat dhe e realizon pikën e tij të 13. Në anën tjetër Nwamu. Bunjaku. Zeqiri, Ike Nwamu. Që u ankua, si do qoftë, loja e vërtetë. U, sa bukur, Shorter për Nwamu. Të depërtimit trajneri Jovic, Shorter për Nwamun i cili është shumë i I vetmuar në kënd atje, Ike Nwamu. Një mosharin dhe ka të drejtë, sepse 58 me 50. Bunjaku, kthen te Gleison Zeqiri, Nwamu, gjuan edhe njëherë për... Nga gjuajtjet e lira. Nwamu! Golden Eagle Ylli 56 me 52. Por mrekulli 55 është kjo epërsia më e thellë deri tash. Njëra prej tyre pa dyshim se është edhe kjo në mes të dy finalistëve të vitit të kaluar. Ja. Ja njevën situatë 3 me 1. Nwamu tenton dhe Edhe Cousins, Nwamu për 3 pikë realizon. Ton Zeqiri apo jo. Kundër sulmi shpejt. Por mrekulli. Pojnë topin mysafirët. Cousins, Nwamu për 3. Me 8. Afër dy shifrorit të dyfisht dhe edhe Nwamu do të 3 me 71. Nwamu për Lake. Shën. Isaiah Cousins për Nwamu. Beteja edhe për mbijetesë, edhe për kualifikim në play-off, Ike Nwamu tenton. Gabon atje, hum topin kundër sulmi shpejt, deri në fund dhe për mrekulli, shkon në kundër sulm shpejt, e kthen te Anderson.